Ngjarjet kriminale nga viti në vit po shtohen më tepër, të paktën kështu mendojnë një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve të Vlorës, të cilët tregojnë se ngjarjet kriminale ndodhin në çdo qytet ku sigurisht në to janë të përfshirë çdo moshë. Duke argumentuar numrin e rritje të ngjarjeve kriminale, qytetarët kërkojnë një punë më të madhe të policisë së shtetit. Policia duhet të jetë sipas tyre organi ligjzbatues, i cili duhet të parandalojë aktivitetet e mundshme kriminale e nëse ato ndodhin t'i zbardhin. Pikërisht parandalimin e ngjarjeve dhe zbardhjen më pas së tyre, qytetarët e Vlorës e vlerësojnë me një notë jo kaluese, duke u shprehur se ende ka shumë punë për të bërë. Sigurisht në shtimin e fenomenit të dhunës, krimit në rang vendi, qytetarët pohojnë se ndikim kanë edhe partitë politike. Duke u shtuar ato për dita vinë, ne s'kemi shtet, shteti është i bandave. Nuk zotërohet nga i mirë, nga rregulla, nga ligji. Ligjet i posi do qefje. Ai më ndërton dhe një ligj që të vjethun sa të dua dhe ka imunitet. Kjo është Shqipëria. Policia është partijake, nuk është policia e shtetit. A parandalon, janë të aftë të parandalojnë ngjarjet? Kush nuk janë të aftë. Ata janë ushtarë tani të një sistemi partijak edhe skemi në polici. Unë zbardhjen e ngjarjeve kriminale. Unë zbardhjen e ngjarjeve kuja, zbardhjet kriminale kuj ke. Bëhen ngjarjet edhe asgjë. Ullje, nuk e shikoni që s'ka më do ketë më çdo vend ka, po ullje ka, s'ka në rritje. Trysnia nga policia, nga shoqëria, nga të tëra. Se nuk është kollaj të bësh një krim. Do t'jesh oj çmendur ose ke ndonjë problem tjetër. Jashtëzakonisht mirë, më mirë se sa kaq s'ka ku të vej. Ka për maja. Në qiell ka shkuar, të gjitha. Asnjë nuk shkon mirë. Se ka për maja? Drejtimi keq i qeverisë. Nuk kemi qeveri. Po policia ku që komandon? Ti apo unë? Qeveria e komandon apo? Policia do bëhet ato që thotë qeveria. Çfarë do bëj policia se do mbaroj ligjin policia? Policia s'mëron dot veten. Kur lëviz çeku. Po lëviz çeku nuk shiko me sy policia. S'kemi neve. Pre të përmirësohet kjo gjë? Pres më keq. Je perfekt. Po nuk e keni parë ju domun drejtuesi ndërroj muaj për muaj. Po, dhe? Na drejtora, na shefa policie domun nuk mbushin dot vitin në krye detyrës. E si do ta kryej detyrën ai policiri që vetë sapo vetë ai nuk si ka marrë vendin. Na do drejtoj ai se lë. Edhe të punoj mirë ai, jo punon keq ti thot. Hik, se do të çoj tjetrin. Disa prej qytetarëve të Vlorës mendojnë se aktiviteti kriminal në rang vendi dhe specifikisht në Vlorë është ulur ndjeshëm, ndërsa sipas tyre edhe puna e policisë ka përparuar ndjeshëm po ashtu në krahasim me vitet e mëparshme. Duke u shtuar. Pse? Duke u shtuar. Po çfarë shikoj pe ato sulmonin ato vilën e Enver Hoxhës. Enver Hoxha ka sa vjet ka vdekur, pun ka me ajo ishte shtetit. Pse sulmojnë? Po për ti ato qytetarët, që do bëjnë qytetarët pas turmës janë. Krimi tash ata që kanë sebebe si thonë asaj, do... Policia si ka... Policia... Mirë, policia në rregull, punon. Edhe ka parandaluar, po edhe bëjnë sikur shikojnë, Po ligji ka qenë vetëm, zbatimi ka qenë që ki dobët. Ajo duhet rritet. Duhet rritet se s'bën sepse edhe ndikon, edhe qetëson njerëzit e na shumon baktit e na i bëne. Sipas të dhënave zyrtare nga Instituti i Statistikave, i cili monitoron dhe mban të dhënat për fenomene apo ngjarje që ndodhin, si dhe punën e institucioneve ligjzbatuese dhe jo vetëm, në rang vendi kemi një shtim të ngjarjeve kriminale.